Atëherë jemi mbledhur sot këtu për prezantimin e tre botimeve më të reja pranë stendit së Albasit, tre librave më të fundit nga Bedri Dedja, të sjella të përgatitura për botim nga Ebija Edlira. Të sjella me ilustrime shumë të bukura, me një gjuhë shumë të këndshme dhe janë disa libra që nuk duhet të mungojnë në bibliotekave të fëmijëve. Mes që sot jemi këtu me paraardhës, me pasardhësit më fal të Bedri Dedjes me Edlirën, të Bijën dhe me Sorenin, do doja që të bënim disa pyetje ose do të dëgjojmë disa pyetje për këto botime. Edlira, numri i librave të Bedri Dedjes ka arritur në 12 dhe jemi të lumtur që u kemi në standon ton. Dhe ka pasur një interesim shumë të madh të vit për këto libra, dhe më thënë më në fund, emi Bedri Dedjes përshkon aty ku duhet të jetë, pasi mungesë shumë të gjatë në tregun e letërsisë shqipe. Dhe do doja të na flisje më shumë për tre botimet më të fundit të Bedri Dedjes. Jam e kënaqur që numri ka arritur 12 dhe besoj që kemi arritur të gjysma e veprave të tij, sepse Bedri Dedja konsideruar për së gjallë si babai i letërsisë shqipe për fëmijë, ai është përpjekur që të krijoj në të gjitha zhanret e kësaj letërsie. Pra i gjejmë romane për të gjitha moshat e fëmijëve, duke nisur nga 5 vjeç, siç është libri më i ri botuar Republika 1100 çuditërave. Janë moshat 7, 9, 12, 13, do me thëmë deri në moshat adoleshencës. Pa. Më pas do dalin edhe prallat dhe poemat, të cilat Albasi i ka marrë për sipër që ti plotësoj në kolanën e saj letrare. Ky takim është i veçantë sepse në pranë nesh kemi edhe një personazh të librit. Mund të jetë në shumë libra, jo vetëm një, pavarësisht se unë nuk i kam lexuar të gjithë, nuk ka dalë kohë të lexoj të gjithë. Është Soreni. Soreni, kur lexove për herë të parë librin, ku ti ishe personazh? Si u ndjeve? Cila ishte ndjesia jote që përjetove? Ndjesia e të lexuarit librave të gjyshit nuk ka filluar me librat ku unë jam personazh, por ka filluar që në shkollën fillore, ku librat e leximit kanë qenë fragmente të romaneve të gjyshit. Mbaj mend duhet të ketë qenë midis klasës 3 ose 4, ka qenë një fragment i romanit Kalamajt e Pallatit të Tim. Normalisht ndjer shumë krenar, shumë i lumtur sepse më thonë se unë bursha ke të shokët e klasës, ky është gjyshi im etj etj. Pastaj me kalimin e viteve u botua libri Presidenti i Planetit të Kuq, po. Ku aty janë personazh si 4 qilimi u bën biznesmen. Po. Por kënaqësia më e madhe ishte këtë vit ku djali im i vogël Soeli është personazhi ke libri Republika 1100 çuditë. Domethën të gjithë brezat jeni personazhe, të janë të. Po, se këtu personazhi është Soeli, është një libër shumë i këndshëm i cili sapo ka dalë nga shtypi. Son Eli dhe bëmat e tij që unë gjatkohës që ja redaktoja nuk mund ta mohoj këtë, vetëm qeshja, gjetjet e Bedriut tek ky libër më dukeshin fantastike. Është një libër që çdo fëmijë mbi 5 vjeç duhet patjetër ta lexoj. Dhe ta shijoj gjithashtu. Edlira, shumë shpejt do kemi libra të tjerë. A ka personazhe prap nga pasardhësit e Bedriut që do jenë personazhe të këtyre librave dhe cilët do jenë këto libra më të afërmit që do botojmë? Unë shpresoj që vitin që vjen të vi prengritje në palat. Kjo është bërë dhe një film që ka qenë mjaft i pëlqyer për brezat e shumë fëmijëve, një film nga Gianfranco Keko. Babai e ka ripunuar dhe e ka bërë një prallë më moderne vitet e fundit jetës tij dhe shpresoj që vitin tjetër do jetë në nën tituj të rinj që do vi. Po ashtu mendoj që të jetë libri Djemtë e Luftës, është një roman paksa biografik sepse ai flet për fëmin e tij, për fëmin e tij të kaluar në Durrës dhe për luftën e dytë botërore. Dhe them që fëmijët duhet njihen me atë periudhë që sot e njohin shumë pak. Sepse në botë u shikoj që çdo vit botohen libra për luftën e dytë botërore dhe prodhohen në kino. Ky është titulli i dytë që mendoj dhe titulli i tretë ndoshta mund të jetë Qyteti me tre kështjella. Nëse po ai flet për periudhën kur ka qenë në Elbasan dhe flet sidomos Elbasani, Elbasani është ky qytet me tre kështjella apo? Dhe kletë sidomos për krimet e sigurimit të shtetit. Ka qenë një libër që ai e ka bërë para viteve 90, por që nuk e votoi se atë ishte ndaluar. Dhe është, si thuash, është vjen për herë të parë
do më thënë, i shtohet kësaj kolano. Mua ambien shumë mirë që Bedri Detja kalëm pasardës që po ndjekin, po e qojnë dirin fund porosin e tip, për t'i se të libra edhe për fëmijët e ditëve të sotme, dhe kjo është një gjë shumë e bukur, dhe sigurisht magjia e penës të ti nuk duhet të mungoj këti brezit. Falenderit, a i e kushtoj jetën fëmijëve, edhe gjithë brezave të fëmijëve shqiptar, gjithë puna dhe krimtaria e ti ka qënë në... Do më thënë për fëmijët shqiptar, si pedagog, si psikolog dhe si shkrimtar i letërsisë shqipe për fëmijë.